Një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në Këshillin Bashkiak të Tiranës, një mbledhje e cila ka zgjatur më pak se 45 minuta, është shoqëruar me një ngjarje e cila turpron çdo institucion dhe patjetër Parlamentin e Tiranës, Këshillin Bashkiak të Tiranës. Sot në Këshillin Bashkiak të Tiranës është deklaruar se janë miratuar 6 vendime që lidhen me administrimin, dhënien, përdorimin apo qiran e pronave publike në Tiranë. Nga drejtuesit e Këshillit është deklaruar miratimi këtyre vendimeve, të cilat në bazë të ligjit të veçqeverisës vendore si detyrim kanë për caktimin në nenin 54E të këtij ligji, votimin e tyre me një shumicë prej 3/5 nga këshilltarët bashkiak. Në fakt, rezulton, si kundër fare qartë mund të duken edhe nga pamjet, se në momentin e votimit të pranishëm këshilltar janë 31 antarë të këshillit bashkiak. Pra shumë largë kuotës prej 37 votash të cilat detyron ligji vendimarjen për përdorimin e pronave publike. Ky akt mafios, manipulator, grabitës mbi pronën publike në Tiranë, qartësisht bëhet që mafjes, klientëve pran kryetarit të bashkisë Tiranës, tu serviren, tu plotësohet oreksi për gllabërimin dhe grabitjen e pronave publike në Tiranë. E njëra situatë ka tentuar të ndodhë me një ngjarje tani më të njohur, që është ajo e pronës publike mbi të cilën ngrihet Teatri Kombëtar. Pikërisht për këtë shkak, këshilltarët e opozitës bashkuar kanë refuzuar pjesëmarrjen në çdo seancë të këshillit bashkiak, duke qenë se një ligj mafioz i sponsorizuar nga klientët e Erion Velizës dhe Diramës kanë projektuar grabitjen, uzurpimin e një drejte kushtetuese të këshilltarëve bashkiak dhe kalimin e kësaj të drejte në institucione të tjera. Praktikisht, duke hequr mundësinë që këshilltarët e bashkisë Tiranë të administrojnë pronën publike në Tiranë me një shumicë prej 37 votash, Bashkia e Tiranës vendosi që këtë të drejtë ta uzurpoi dhe pikërisht për këtë arsye, opozita e bashkuar refuzon të marrë pjesë në çdo mbledhje të këshillit bashkiak pa ju rikthyer kjo e drejtë kushtetuese. Vendimet që kanë kaluar sot shoqërohen dhe me një skandal tjetër. Asnjë këshilltar, asnjë antar i këshillit bashkiak nuk ka patur dijenin dhe informacionin se çfarë përmbajnë këto vendime. Përmbajtja e tyre është mbajtur sekret dhe në dijenitë e tyre është vetëm kryetari i bashkisë, klientët dhe besoj edhe kryeministri Rama. As këshilltarët socialist nuk kanë patur informacion, nuk kanë patur material se çfarë është përmbajtja e këtyre 6 vendimeve që lidhen direkt me prona dhe me truave publike në Tiranë. Opozita e Partia Demokratike e ka denoncuar dhe denoncon këtë klim manipulimi dhe këtë klim mafioze që qeverisë Tiranën, por si Tiranën gjithë Shqiprinë. Imaginoni këta njerëz që kanë paturpsin të manipulojnë në publik, pamje të regon qartë, votën e të zgjedhjeve të Tiranës, të këshilltarëve bashkiak, imaginoni çfarë sigurie dhe garancie ofrojnë këta njerëz për të realizuar zgjedhje në gjithë Shqiprinë. Erion Velia nuk është vetë se një sozije e Diramës, një vegël e ti. Dhe ai dhe Dirama kanë dhe meritojnë të njëjtën përgjigje nga opozita e bashkuar, nga qytetarët e ndeshën të këtij vendi. Protestë dhe rezistencë deri në largimin përfundimtar të tyre. Ju faleminderit.